Po, kalojmë pak edhe tek Bacajsofu ti, që falenderojmë shumë sonte që ka gjetë kohën me qenë prezant. Faleminderit. Nëse zgaboj tek Likoshoni ti Bacajsof mandej i ke tërheq disa plagusa. Po, se mini që ceki, atëherë në kod plagosën Sabit Geci, Sabit Ladruvci dhe Musi Ashari. Ata ishin plagos ma letë, kurse Sabit Geci ishte maran. Se Leqi ishte i plagos për helikopteri, po edhe i ro shtëpis aty edhe keru bollam edhe u lëndu edhe ma shumë. Edhe kështu që shumë bashkëluftetarë që ishin që i përmeni me një aty, atëherë ja dhanë ndihmën e parë atyne, edhe i strehun një shtëpi që është si podrom aty pe guri, dhe i soqet bjeteri, edhe për me dëpërtu me i prunë në për Polac edhe me i qu unë ticë. Atëherë edhe na që ashtu veprum, komandant të legjendar Adem Jashari na unesën për Polac, a erdhë në Polac, edhe ishte duke pushuar në aborën e xhamis në Polac, edhe erdhen të gjithë bashkëluftetarët aty që ishin konë në atë betejë aty, po arretën edhe të plagast. Kur arretën plagast aty, tha, Goni Kocë që drejtu, dohet dikush me ditë terrenin këtu se sipas informatat që na erdhën, tha janë të listat e zonit stacionun paramilitarët serbë. Edhe tha unë do të shkoj të vëzhgoj, po të plagostit do të më gjetë dikon besnik që i merr plagast me shu për në ticë. Edhe ju drejtu Gonis, Gonia tha po, e kam një gjallë, Goni Kocës. Goni Kocës, po. Goni Kocës atëherë, i tha po, Adem Jashari tani tha, pro veprani, merrni, shteni tha në ladë, unë ku një ladë aty, në kërë, edhe unë atëherë im shkue, tha të të pushuj në qytet, dhe të zgjidh një problem, unë im shkue të një kusheren Verhuti që i ku morë kërrucën Kolin, edhe i morë dhe aty, edhe Adem Jashari bashkë me Nuradin Lushtakun edhe Fadil Kodrën, Sulemu Selimin, edhe shumë bashkëluftetarë të tjerë, kanë shkuar për me këshyrë me vëzhgu venin në fshatin Polac aty, a janë as janë me këshyrë për me dollë të listat e zonit që i të na, për me që për në ticë. Edhe aj na tha rrini qëtu, e atëherë në që ko krizma, mos i nisni të plagastit ne, që s'ko krizma, tha i nisni. Po para se me shku atje, arriti Goni Geci me Gjafer Kocën, Amni Hoxhen, Rifat Mziun, arretën aty dhe Goni Geci i raportoi komandantit legjendar Adem Jashari, ishin 4 të vranë për një shtëpi, 2 ishin Beneç, ishin djem të Sheremetit, edhe ishte një bi e Llaushes që nuk ja di ka të emnin. Tash do këta e grua ku emnin Ruka. Po para se më falë, se ti ishta për ndërpej që të Bacajsof. Pra ti po thu se kush i ka të rejka ata të plagusëre, se qëto duke shpjegum që si do. Do më thonë, na, une, do më thonë me... Kush ka i me i nëzirë ata të plagusëre? Të plagastit, ata e në konë pralaftë, pe pralaftë, ata e në konë në mbrojtjen e ushtarëve, që u kohën në atë pozicion që i ka qenë komandant të legjendar Adem Jashari me ushtarët e vetë, dhe më thonë ajo ko e lirë, se helikopteri vetë gjujke, edhe si janorë këta e kanë gjuj helikopterin, dhe më thonë, edhe helikopteri u tërhjek për atë ujtë. Forcat serbe në ko për atë ujtë. Kush e ka gjujt helikopterin pa? Po komandant të legjendar Rifat Mziu dhe shumë bashkëluftetarë që unë konë një pozicion tjetër, që unë konë një tjetër pozicion e mini, unë konë një tjetër që nuk e kem ditë kush e gjujti apo anej apo knej. Po pe unës tu në ka gjuj Rifat Mziu. Pe unës tu ka e në kuna pe dëshelë që i tujmë në dhe boksi, e ka gjuj Rifat Mziu. Në atona në anena nuk e di, se unë im shku ma vante në anena. Po me te kalimin që na pështum pe helikopteri, hinëm një shpi atë, unë im ku me Ardian Hutin, Samedin Hutin edhe Mursel Aliukën që në djerin është tash i pa aftë, e falenderojmë susin Mursel atje ku është. Po e kjo edhe një rëfim interesant, ku thu, dhe më thonë që komandantit legjendar ka bisedu me Goni Gecin dhe Goni Geci ka kërku që me shku me i të rejka, qësh është? Po, ja, Goni Geci veç orë, sa atëherë janar të plagast, i kena pruna në Polac të plagast. Po? Edhe veç Goni Geci ka orë që i ka raportue komandantit se këj kish pasto komandantit që atë shkojt, unë ti gjuj atje, komandantit kishtonë, unë nuk kisha thonë as me shku, as mos me shku, se është terë, mos përnavrohet kusht, se nuk pidim gjendin qësh është. Pro ti, qësh dush vëpra, atëherë ajo shku Goni janë, me grupën e vetë si e mini që ta,
Edhe kur kthy këtu te xhamia, Gonia i ka raportuar komandantit legjendar Adem Jasharit edhe i ka treguar që ishin 4 vllaznë të vranë, 2 bineç, edhe ish një bi e laushës aty ishe vrane. Aja kesh emrin duket Rukie. Po, Rukia ka qenë. Atëherë, komandanti legjendar ka bisedu me Gonin Kocën që si ma herët që thash, edhe mu ka drejtu muhe, edhe une ju më shkua ku morë kolin në shpe, të Enver Hoti, ju morë dhe aty, kur ju morë dhe ne, komandanti veç ish pas shku të lisat e zonit, që i thëmë në aty, edhe kanë bënë shkembim të armë 2 parve, edhe për nga una e paramilitarëve shkje që i këshin zo pritat aty, po edhe nga una e komandantit legjendar Adem Jashari me bashkëluftetarët e vetë. E vërtet, përse shpesherë edhe kër e kom pos Ganigecin e emision, e ka spigu, dhe me thonë këtë rast edhe pas ka pos drejt. Po, qëre, aty ka pos shumë bashkëluftetarë dhe të shotit Polat që kanë qenë Isen Gucati, ka qenë Alin Gucati, Ilas Kuca, ka qenë Qazim Zoni, ka qenë Gani Kaboshi, ka qenë Bastrit Zoni, Gjavit Kerulli, dhe me thonë e prezent që më konë aty, kanë qenë edhe shumë të fshatit Polat që në kanë dhonë dim që s'pom kujtojnë edhe em në tash këtë moment. Aty, unë kom vepru, dhe me thoi, kom morë të plagastit, lodën shymë, ka sa kokë i hotit që i thujmë na, ka kajta skuca që i thujmë na, edhe i kena quë për tic. Unë tic, pak pa i quë pa dollë, mi ka përcuj asfaltin aty që i thujmë na në mërin, aty në pozicione, ma herë të dollë, Rametlia, dhe me thoi, Alen Gucati, Milazim Zoni, edhe Rasim Keqina. Rasim Keqina, Rametlia që thash se kam dina për ta se konë një luftetar shumë i ashpër edhe konë 5 ditë vetëpara të ushtrisë trimtare edhe pak u emocionuva kur mëra emnitina. Mandej ata e kanë zo pritat edhe na kanë kalzu që nuk ka kur gjo, une i kom qita ta me lada nej si janë dalë, e kanë ka përcy rrugën aty që s'kesh mo rëzik, e kanë dhejz ladën dhe i kanë qunë ticë. Po unë në tis nuk jëmë shku, unë jëmë shku tani me Sulejman Selimin, Gjellahir Gecin, Muslik Gecin, Recep Selimin, edhe Gani Gecin, edhe për momentin s'pëm kujtojnë edhe 2 tjerë janë. Ku i një shku? E kom quë në Gani Gecit në Laush. Laush. Dhe jena veç tuja që u zdet saboja, veç janë nisim u zdin 4 sabojt, atëherë Gania, unë tha duhet me bujt të se rëzik, thash, jo s'kam nevoj me bujt, atëherë na këthyë na e me Faruk Hotin, Ferki Kaboshin edhe Begjet Hotin. Jena këthy na me Keruc Knena edhe na orë dhe me thot të shpia ta mu në gjoja ka ndodhë qështu aty në Polat. Ma dhe vinë tek 5-6-7 mosi, Basemen, apo? Po. E si ndodhe 5-6-7 mosi, Basemen?